Miq të Infoftes, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur edhe për këtë javë këtu në televizionin Sot Shtat. Do të kemi sonte një Infoftes artistike. Është fjala për premierën më të re të filmit të ri artistik këtu në Pogradec, të titulluar Vdekja le të pres. Kam kënaqësinë të kem sonte në studio regjisorin e filmit Edmond Topi, regjisor dhe producent i filmit artistik. Unë mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Se ka ardhur një Infoftes. Ka qenë prej kohësh një ide për t'ju pasur ju dhe zonjën tuaj, por jam në fund bëhet realitet. Faleminderit profesor. Ra kjo premier për t'u parë. Për t'u parë. Nëse do të mbetemi në një titull kaderhane dhe edhe ja ku jemi. Është kënaqësi të jesh në këtë televizionin tuaj që është i vetmi në qytet. Faleminderit. Unë kam një histori me këtë televizion dhe kam filluar të punoj shumë vite përpara, kam pasur një bashkëpunim me të dhe sa herë që jam në Pogradec dhe jam shumë shpesh, i hedh nga i sy për të parë. Kështu që ecuria juaj është më së lëndë, vjen shumë mirë që i keni rezistuar, jo të gjithë televizionet i kanë televizionet e vogla lokale nga ju e konsideroj. Por më vjen shumë mirë që aq më tepër që emisioni juaj është kaq vjeçar, është duhet të hyjë besoj te rekordet. Faleminderit. Mirë, kthehemi tek premiera. Premierë ekskluzive në Pogradec, sepse është xhiruar këtu. Po. Vdekja le të pres. Mbetemi pak tek filmi. Po, filmi është xhiruar në Pogradec. Filmi dhe është shkruar në Pogradec. Do si dhe i pari, siç dihet, ky është një skenari me të drejta i bler, por natyrisht është një skenari i cili duhet ripunuar dhe është ripunuar shumë gjatë. Do të thonë skenarët kur blien me të drejta madje edhe për të pasur mundësinë ose të drejtën të jesh bashkëautor, gjë që unë nuk e kam përdorur sepse nuk më dukesh etike. Në këtë film ne kemi lëvizur shumë, ose unë kam lëvizur shumë nga skenari bazë, ndryshe nga i pari, i cili ka shumë pak lëvizje, sepse zhvillime dramaturgjike këtu kërkonin shumë më tepër background social lidhje me skenarin e parë ose me filmin e parë. Që thash, është shkruar në Pogradec, edhe të parën dhe dytën unë jetoj një pjesë shumë të madhe të kohës në Pogradec, vjen keq nëse ju djeg në pyetje që do thonë lidhje ke me Pogradecin, por Pogradeci është vendi ku unë punoj, domethënë në qoftë se kam diçka për të bërë, unë vinë në Pogradec të shtëpia. Jeni rezident këtu, keni apartamentin tuaj? Nuk po them rezident, sepse vinë nesër këto taksat dhe thonë që s'ke paguar, por ne kemi këtu një apartament. Unë, siç dihet, jam nga fshati Gruas, domethënë i themi ne. Po, ne kemi këtu një apartament, ne kemi një shtëpi mirë, kalojmë të gjithë kohën e mundshme që mund ta kalojmë në Pogradec. Domethënë, po të ishte për mua, unë isha stabilizuar në Pogradec dhe kthehesha në Tiranë siç vi sot në Pogradec. Po meqense se gjysma ime më e mirë vazhdon të punoj akoma. Kuptoj. Jeni në Pogradec. Vdekja le të pres ka një pjesë të parë, Yjet e së ardhmes. Dhe Vdekja le të pres është seria e dytë. Mund ta quajmë kështu? Padyshim, kështu është. Filmi i parë ishte Yjet e së ardhmes, një film që mua më ka plotësuar, më ka kënaqur, është pritur mirë. Lejoni të them diçka, unë kam parë posterin e filmit, kam qenë në Tiranë, pranë Millennium, nuk di pse neglizhova aty. Thash, film, por kur e kam parë premierën në Pogradec, më beso. I kam thënë vetes, ka shpresë kinema e shqiptare. Ka filmat mirë, për te servilizmit që ju kam përballë në këtë emotivitet. Ju falenderoj për këtë. Nuk di nëse kam shijuar filmin. Falenderit. Lojën e mrekullueshme të kastit të aktorëve tanë të filmit dhe teatrit shqiptar. Falenderit, më vjen shumë mirë. Nuk di nëse është kam shijuar shumë lojën e Ema Andreas. Nuk padyshim. Nuk di nëse është treguesi të shtëpisë azilit apo shtëpisë Vilës së Zotërimit. Po, kështu është. Nuk e di nëse është treguesi i kinemas shqiptare, se është emër shumë i madh. Unë jam një individ dhe kam një ecuri time natyrisht të formuar në kineman shqiptar. Unë jam pjesë e formimit të kinemas shqiptare. Nëse sot
është kinemaja shqiptare kjo që bëj unë, këtë nuk e di, nuk besoj. Unë besoj që kinemaja ka një drejtim tjetër, por unë i rri asaj kinemas klasike që kam mësuar, jam shumë i kënaqur me të, ndihem shumë mirë me të. Dhe për sa kohë publiku aq sa e merr, ndërkohë publiku ju ka një zhvendosje të interesit, si në gjithë botën, po sidomos në vendet tona, në vendet tradicione, domethënë ne jemi shoqëria ndërkohë, unë si përfaqësore, kështu që gjëra serioze ne shohim pak, por jam shumë i kënaqur edhe për aq pak njerëz sa e shohin. Filmi më ka bërë përshtypje për temat sociale që ka sjell, domethënë aktualiteti, që gjithkush mund të gjej veten. Është fjala që ju keni përfshirë aty një kast jashtëzakonshëm aktorësh të filmit dhe teatrit shqiptar. Sa me fat jeni që i keni pasur këto yje në film dhe sa vështirë është të kesh njerëz të tillë në moshë të thyer për të realizuar një perl, do ta quaj, që i mbetet kohës. Shikoni, unë besoj që po t'i kesh këta në kruan e staf është një fat shumë i madh. Aq më tepër që unë kam fatin e madh të kem me ta marrëdhënie shumë të mira, sepse ne kemi një jetë që punojmë. Unë vi nga kinemaja. Nga pikpamja e produksionit, nga pikpamja e produksionit ka vështirësi të vogla. Në filmin e parë kishte më pak, se filmi i parë ishin dhe ata më të rinj. Në filmin e dytë kishte vërtet shumë më tepër, sepse edhe mosha bëdet vetë në gjendje shëndetësore nuk ishte e mirë, por nga pikpamja artistike është fat shumë i madh ti kesh ato, aq më tepër ne që njihemi që kemi të njëjtat frekuenca artistike dhe mendore, pra ne kuptojmë njëri tjetrin, ne e dim, bëjmë të njëjtin kinema, ne mundohemi të bëjmë të njëjtin art, kemi, siç thash, të njëjtat frekuenca dhe është shumë kollaj të punosh me ta. Me përjashtim të këtyre gjërave fizike, ku diun, njëherë kur janë smur ose gjëra tjetër, por këto është pjesë më tepër e produksionit dhe në pjesën në filmin e dytë sikleti ka qenë natyrisht më prezent, pjesë vështirësia ishte e producentës ekzekutive më tepër, sepse unë duke qenë produse kisha dhe rëmuja më të mëdha. Ta marrë dhe emocionin e zonjë Soktrova në pjesën e fundit. Për fakt, Mirela, që ne i bëjmë pjesë gjërat përgjithsisht i bëjmë bashkë, megjithëse kemi kështu drejtime pak të ndryshme, e merret më shumë me media, pa ajo është e lindur në art, se cili nga ne që ka studiuar art nuk mund të thojë që jam artist pa nuk e lën Mirelën jashtë, sepse ajo është e lindur në art, aq më tepër në Apokades. Kështu që nga pikpamja e produksionit ka qenë më vështirë për organizatorët, natyrisht dhe për mua, por në fundit shpresoj që ja kemi dalë. Shpresoj që ja kemi dalë. Nuk e ndyshim. Robi dhe Trinitrina, djaloshi që del nga burgu edhe vazhdojnë aventurat bashkë me këtë me bendin e tij muzikor, pjesën e bandës. Domethënë, tash i pa dashur të tregoj filmin, unë besoj që kështu është shumë mirë. E vërteta është që në variantin e parë të skenarit që unë kam bler atëherë, ky fillim ishte fundi i filmit të parë, por unë mendova që e përmbysët. Nuk e përmbysa, po unë besoj që ishte konsumuar ndërkohë. Besoj që ishte një mbyllje e përsëritur e filmit, pa dashur ta kritikoj kolegun. Edhe kështu që unë ndërpreva në një pikë tjetër. Dhe ky material ishte një indicje shumë mirë, ishte një start shumë i mirë për filmin e dytë. Ata fillojnë të ndjehen tashmë artistë, ata presën dalin nga burgu dhe vazhdojnë karrierën që kanë filluar ndërkohë si muzikantë. Me çka kam lexuar edhe në rrjetet sociale, drejtoresha që urrente, le të themi bendin, pjesën e këtij grupi të famshëm, bëhet ministre. Po, unë nuk besoj se kjo çudit në gjë në Shqipërinë tonë. Jo, theme, bën edhe më interesant filmin. Po, kjo është pjesë. Për të marrë edhe më shumë kënaqësi si spektator. Mua më vjen shumë mirë, sepse në këtë drejtim ka qenë dhe skenari origjinal, dhe kjo më ka ardhur shumë mirë, sepse gjërat që ndodhin dhe ne nuk i kemi shpikur ne. Natyrisht ne kam çuar pak më tepër,
Po, në fundit, kjo është historia jonë. Zoti Topi, më shkruani një kuriozitet. Pse keni zgjedhur një skenarist austriak, zotin Uli Bre? Uli Bre. Nuk kam zgjedhur skenaristin. Kam zgjedhur lëndën, që të kuptojme. Kjo nuk është një ide e imja. Unë këtë skenar e kisha lexuar s'majmën se sa vite përpara në një nga këto konkurimet e skenarëve dhe mbaja mend e kërkoja për ta gjetur. Kjo është arsyeja se ndonjëherë të shkon mendja të thojë që jo. Pse nuk do zoti Topi të bashkëpunoj me skenarist shqiptar? Kjo punë është si puna e këmbanave të kishës. Po? E dini që nuk binin këmbanat në kishë? Dhe tha, pse nuk bjem? E tha, për 1000 arsye. Më thuaj një, tha, s'kemi këmbane, tha. E kuptoj. Kështu që... Pra, zoti Uli Bre është skenaristi? Uli Bre është skenaristi. A e kështë shkruar, e kështë marrë një shtëpi produksioni, në dijenin time është gjiruar një version televiziv në Austri, besoj që po, por kompania e produksionit e kishte të drejtën, me shumë mundime, në gjithë botën është njësoj, bota është e vogël, me ca njohje, me ca kolegë të përbashkë, sepse tarifat që kanë ata ne, aq sa bënte skenari unë kisha për filmin. Jo, kisha 20% më pak para për gjithë filmin sa që bënte e drejta e skenari. Unë di dhe një sekret, nuk e di ma vërtetoni ose ma i thënë poshtë, që filmi është financimi juaj. Po, do më të në 70% të filmit është financimi i kompanisë. Kur bëm filma me dashurit madhe dhe që kanë, le të themi, suksesin artin brenda, shpesh financimet janë personale. Dhe më vjen keq që institucionet tona, qoftë, ku diun, qendra kinematografike e tjerë, nuk edhin syt në filmat të mirë. Shikoni, e para që se nuk dua të shkoj të njëri gjyqtar. Okej, shiko, kjo është çështje, nuk është çështje e institucioneve shtetërore, është çështje e shoqërisë. Ne, si shoqëri, nuk punojmë për këtë. Institucionet janë mekanizma, të cilat i lëviz shoqëria. Nëse shoqëria do ta kërkonte, do t'i gjente mekanizmat për ta bërë. Po më linë t'i kthejmë se në fakt nuk është investim vetëm i imi. Unë dhe kompania që unë kam, ka investuar parat kohën të jetë. Por, i gjithë grupi ka investuar në i farë mënyre. Ata janë paguar shumë më pak se që mund të paguashi. Dhe kjo është një investim. Ne të gjithë, rrallë në kaq vite sa kam në kinema, s'majmën nëse kam takuar njëherë një ekip të tillë me një kimi të jashtëzakonshëm dhe dëshirë të tillë pune. Që kanë gjetur kaq shumë. Unë nuk mbaj mend dhe kur kam qenë aktor vetë, dhe kur kam qenë asistent dhe pastaj unë nuk kam takuar një grup të tillë. Aktorët, grupi, të gjithë deshën të bënin një punë dhe kjo më çoi edhe ke filmi i dytë. Përveç drejtoreshës ministre zonjës Ema Andrea, keni dy figura femërore të jashtëzakonshme, që e quan vetëm me fat ndonjëherë që i kenë filmin tënd. Tinka Kurti edhe Margarita Xhepa. I kishit në pjesën e parë, i kishit në pjesën e dytë. Në mënyrë absolute. Dy zonja me zë të madhe të artit shqiptar. Madje Margaritën, me sa di nuk ka mundur të shoh dot premierën. Jo, për fat të keq nuk sepse shoqëria jo nuk ishte e gatshme të financonte, shpara thjesht kjo punë, por nuk ka rëndësi. Që nuk është më midis nesh. Regjia më ndihmon me sekuenca nga filmi ku etiketohen një marrë zonjat. Madje Margarita, personazhi që e luan është larguar nga jeta në pjesën e parë. Po. Dhe unë desha me çdo kusht ta kisha në filmin e dytë, sepse... Dhe është kurioz, unë jam kurioz si ka ardhur aty. Kemi gjetur, tash i bën regjizori ose skenaristi këto, kemi gjetur një mënyrë për ta sjellë atë kështu si një ëndër, sepse duhesh patjetër sinergjia e saj, dëshira e saj, klima që krijonte në punë është e jashtëzakonshme. Margarita ka qenë një aktore shumë e mirë, një grua e mrekullueshme dhe një bashkëpunëtore absolutisht në se vendushim. Zonja Kurti, sërish një figurë madhe. Gjithashtu. Që besoj do të jetë filmi fundit prezenca juaj. Besoj që po. Uroj që të ketë mundësi dhe fuqi, po. Për fat të keq ajo nuk është më mirë me shëndet, dhe prandaj nuk do të jetë prezente në premierë. Unë e takova para 2 ditësh edhe
e ka të pamundur të vi, si dhe Reshati, po domethënë është fat i kesh këto në film, asaj i buron talenti, i buron. Do ketë më shumë një kuriozitet premiera nesër mbrëma figura Padyshim. që luajnë në film. Padyshim. Domethënë nesër është ditë e shtunë dhe një pjesë për fat të keq, një pjesë e aktorëve janë në angazhime të tjera. Për shembull, kjo Elia është në çfaqje, Gazpaja është në çfaqje, Indriti është gjithashtu në çfaqje, Çobani që ka një rol shumë interesant. Por të gjithë aktorët e tjerë dhe E lëm surprizë, po do ketë. Jo, padyshim. Të gjithë aktorët e tjerë, që janë të lirë do të jenë në premierë, padyshim. Sepse domethënë, unë s'kisha asnjë vështirësi për t'i bindur aktorët portar, sepse Pogradeci i ka mikluar kaq shumë. Ne kemi pasur të gjithë si grup, jo unë që jam gjysmë Pogradecari, po dhe të tjerët kanë pasur ndjesit absolutisht më të mira, më të ëmbla, më mikpritëse në këtë qytet. Unë rrallë kam rastisur qytete në të cilët punohet me kaq komoditet sa në Pogradec. Unë në fakt do doja do një episod të bukur nga xhirimet me këto ikona të mëdha të filmit dhe teatrit shqiptar. Por përgjigjen ma jep më njëherë pas publicitetit. Okej. Kalojmë publicitet. Ju kujtoj që jeni duke ndjekur Info Ftes, me mua vion të jetë i ftuar në studio regjizori Edmond Topi, regjizor dhe producent i filmit më të ri artistik që ka premierën nesër mbrëma në Pogradec, pra të premten, pikërisht filmi Vdekja le të pres. Tham në pjesën e parë që do të mbetemi tek disa copza që vijnë nga sheshxhirimi. Shikoni, ditët ishin kaq të ngarkuara, duke qenë një staf krejtësisht Ne kemi pasur një sekuencë, edhe pse keni qenë të ngarkuar, kemi xhiruar me telefon, pa penguar punën tuaj dhe kemi bërë një kronik. Kur xhironim. Po, ju thash, ka qenë ka ngjarje të pafundra ato ditë. Këto ngjarje mund të jenë shenjuar tek ju. Po njëra për shembull, do një që mendoni se do të themi ekskluzivisht për Info Ftes. Njëra për shembull që do thosha që nuk e kam thënë në vend tjetër është xhironin finalen. Xhironin finalen e filmit të një hotel të cilin në Pogradec. Po gjithmonë në Pogradec, ai zotëria nuk është më midis nesh dhe mua më vjen shumë keq që nuk e pa filmin. Është nga njerëzit më gentleman, më bon sens që kam njohur Iliri, pronari i Hotel Kalast, si më vjen shumë keq që nuk është më. Dhe xhironin finalen aty. Po, xhironin finalen aty me figurant, me njerëz me tapetet kuqe, më siç ishte. Reshati ishte i pamundur atë ditë, nuk ishte mirë, ishte smur. Dhe unë me qenë ciklete e bind natyrisht që të bënde të paktën një kalim, edhe unë pastaj e montoja. Edhe nuk pata kohë të shkoja në karriken e regjizorit. Është karrike ku që kisha një ekran të madh, ku domethënë shikon, kështu është, regjizori shikon planin aty. Nga që isha i merakosur e shikoja jashtë kamerës. Një herë edhe i dublet dhe kur shkoj atje për ta parë dublin e fundit, i gjej ata Nora, një pianiste, Groja Çashkut. Nora Çashkut. Nora Çashkut që më thotë, është e pamundur. E shefti këtë? Ata kishin ngelur gjithë të stepur. Çfarë kishte ndodhur? Më tha, nuk ishte dhe ajo që e bënde me shaka, po tha shaka, Reshati tha është sëmur, i tha shumë po, dhe ka marrë Jean-Maria Volonté. E bukur. E bukur shumë. E të kjo është si Volontéja, dhe i tha, ishte sëmur Reshati, thash dhe ka marrë Volonté. E bukur. Mirë, ju do sillni në Pogradec për disa ditë javën e kinemas shqiptar, e filmit shqiptar. Vin filmat tuaj, Yjet e së ardhmes edhe Vdekja le të pres. Unë mendoj që publiku i Pogradecit, si edhe i gjithë Shqipërisë, meriton të shohë filma. Por publiku i Pogradecit është mbase ai që më ka çuditur më shumë se çdo publik tjetër
në gjithë këto vite që merrem me film. Në sensin? Ne kemi pasur, ju mbase keni qenë atë natë. Te premiera po. Kur shfaqu premiera, ka ndodhur një gjë që unë nuk e kisha dëgjuar dhe kur ja them, unë kam qenë në disa zanati, se nuk është çështja aftësie, kam qenë në festivale jashtë, brenda, kam parë filma, shfaq filmim jashtë, brenda, filma të tjera. Kjo që ka ndodhur në Pogradec më ka ndodhur dhe kur ja tregoj kolegëve të huaj, edhe ata mbeten me gojë hapur. Filmi po shfaqesh në Pogradec, që keni qenë dhe kishte defekte teknike. Kputesh një kabull. Po. Kputesh një kabull. Është vërtet. Ju ndërpritesh filmin. Kam qenë në premier, po. Ndërpritesh filmin sepse një kabull e shkelte dikush me këmbë. Kështu janë kinematona, si shkelte dhe ndërpritesh. Dhe bëhesh black. Dhe salla që reagonte, po. Dhe salla duartrokiste. Mua kjo nuk ka ndodhur. Kudo reagon salla, diku fshkallej, diku bërtasi, diku fillojnë bëjnë biseda, jo. Salla duartrokiste për të na mbështetur, në formë mbështetje. Dhe kjo nuk ndodh, mua nuk ka ndodhur kur, nuk e kisha parë. Dhe kjo nuk ndodhi një herë, kjo ndodhi 4 herë që unë ndërprej filmin. Me sa duket ato shikoni shqetësimin që unë lëvizje dhe salla duartrokiste. Kjo është një gjë që nuk di kujt i ka ndodhur tjetër. Dhe është kjo arsye që unë natyrisht do ta sillja, po vendosa ta filloj turin e Shqipërisë me Pogradecën, ishte rendi për ta filluar. Më ndihmon regjia në ekran. Edhe filmat do të jenë në orën 7, duke filluar nga dita e diel deri në ditën e mërkurë. Jo, është një foto e fundit që kanë dërguar tek regjia. Do të thonë nga dita nga dita e ditën e diel. Jemi me oraret, po. Ditën e diel dhe ditën e hënë do të jetë filmi i parë, Yjet e së ardhmes, ndërsa ditën e martë dhe ditën e mërkurë do të jetë filmi i ri, të cilët dhe unë do t'i ftoj edhe një herë banorët e Pogradecit, publikun pogradecar të vi t'i ndjek filmat, sepse Yjet e së ardhmes nuk do t'i zhgënjej, por besoj edhe filmi që do të shohim nesër premier do të jetë qershia mbitort për mos zhgënjej. Edhe unë ashtu shpresoj, po besoj që nuk do të jetë kohë e humbur. Do të marrin kënaqësi. Të shijosh artin e këtyre njerëzve me cilin ne jemi rritur. Mirë, kemi ndonjë gjë tjetër për të thënë për filmin? I presim nesër njerëzit në premierë. Do jetë kënaqësi. Në thelb këto janë gjërat filmit do që mbi filmin nuk mund të flitet, aq më tepër regjisorët dhe producentët. Filmi duhet flasin tjerë. Një film që është himni i jetës. Porosia ime e vetme është që nëse ju pëlqen thojani të tjerëve, nëse nuk ju pëlqen ma thoni mua. E bukur kjo. Mirë, dua të bëjmë pak retro. Tema sociale duke se ju kanë ngjitur në jetë. Ju nuk di, keni mbaruar studimet për regji apo aktor? Unë kam mbaruar të dyja. Edhe dram? Unë kam mbaruar aktrim, kam punuar shumë vite asistent dhe pastaj kam studiuar regji filmi. Aha. Okej, pra keni interpretuar një film me tema sociale si kundër është filme si gjithë të tjerët, Vullneti. Më ndihmon sërish regjia me 2 foto nga filmi. Pra keni interpretuar të filme si gjithë të tjerët, bëhet fjalë për një kast aktorësh Matilda Makoçi, Tinka Kurti, Thimi Filipi, Antoneta Pavli, Beb Shiroka. Me skenar, filmi ka qenë me Rushdi Pulaha dhe sigurisht Spartak Pesani ka qenë regjisor i filmit. Ja jemi duke ndjekur këtu një foto, besoj është... Këtë skene kujton Tinka sa herë që takojmë edhe par mbrëm. Mirëre si kujtohet, edhe par dje që ndëjim, ju kujtua kjo skena kur kam shkuar aty, kur më kapte florë. Vullneti, sa vjeç keni qenë këtu, Edi? Unë kam qenë 20. 20 vjeç. Si ju ka përzgjedhur Spartak Pesani për këtë film? Ajo është vërtet shumë interesante. Është vërtet shumë interesante. Thyen disa nga këto tabut ose teoritë konspirative që ne kemi. Më thirrën, si shtem në hamase i kanë dasë kështu flas, si bëjnë në shqiptar, hamase kështu punë që të marrin kod. Nuk ishte vërtet. Asistenti atij ishte Besim Kurti, një njeri i cili, domethënë, ka qenë aktor dhe asistent. Ju kishin bërë foto, kinoprovë? Jo, mua më njihte dhe më thirri për një kinoprovë. Unë shkova, bëra një kinoprovë. Në atë kohë ishin shumë aktorë. 1981, Jo, ka qenë 79-a, se në 80-ën u xhirua.
Unë isha, jo, ka qenë viti 80. Jo, ka qenë viti 80, sepse unë isha në vit të parë në fakultet, në Akademinë të Arteve, dhe ne deri në vitin e tretë nuk na lejohesh të luajmë film. Dhe ju fton Besim Kurti? Më thiri Besimi ishte verë, më thiri për një kinoprovë, shkova, bëra një kinoprovë, nuk njiha njeri, unë nuk e doja kinema, në fakt thëmë drejtë unë doja teatrin më shumë, me jo të kinema ishte kinema, bëra një kinoprovë, aty kishte shumë aktorë. Ju ka ngjitur ai rol, jeni besueshëm? Se di, besoj, regjizori më thoshte diçka tjetër më vonë, po kjo është si për Beluli. Çfarë ju ka thënë? Unë bëra kinoprovën, aty kishte shumë aktorë që s'mund t'ia them tash emrat nga më të mirët që kishte Shqipëria, dhe unë isha i sigurt që ishte një gjë kot themi emra të tjerë. Ikëm, shkuam në aksion dhe unë e kisha harruar këtë punë, isha i sigurt që kisha punë si ishte aktor të tjerë. Ditën e fundit që vi nga aksioni, më morën edhe drejt në xhirim, e kisha fituar unë kinoprovën, çka tregon që regjizori kishte zgjedhur atë që mendonte që bënte filmin, jo këto emrat e mëdhenj si themi ne që e merr atë se njeh këtë se njeh atë. Sërish dhe ju jeni një emër të anonim. Në atë kohë isha student i parë dhe pastaj një ditë më thotë regjizori që me cilin dikur u bë miq, më thotë që shikohet, jo vetëm atë kinoprovë që kishe shumë mirë, po 10 herë më të mirë po ta kishe, në qoftë se do të kisha njohur si njeri, nuk e merrje dot rolin. Po unë mendova që ti ishe njësoj ashtu siç je në film. Pse, me sa duket, unë rria aty në Cepsh, një fsha njeri dhe ai mendonte se unë isha njësoj si tip si ai Hallaxhiu Vullneti, vërtet është nuk jam. Ka një kimi në fakt, është e besueshme shumë edhe ka ngjitur ajo me Matilda. Jo më mirë, nuk ka kimi. Ajo është çështja aftësie, unë jam aktor i madh dhe isha aktor i mirë dhe bëra mirë, po nuk ka puna. E vërtet është që ka ngjitur, më vjen shumë mirë, por unë jam natyrë krejtësisht tjetër. Unë jam natyrë krejtësisht tjetër, por roli me sa duket është i mirë, edhe mua më vjen mirë të jetojmë me. Okej, ndonjë gjë kështu kujtim që vjen nga loja me Matildën, që mund të themi ndonjë gjë ekskluzive. Me Matin ishte një kimi jo e keqe, po as jo më mira, sepse ajo ishte një vajzë shumë e bukur në atë kohë, do të thonë ishte në kulmin e bukurisë. Në kulmin e bukurisë e saj, por nuk ishte shkuar akoma në akademi, ishte në Polikum. Unë isha studenti dramatikut dhe studenti dramatikët shumë, por me Matildin ishte shumë mirë të punoj, ishte shumë vajzë e mrekullueshme. Ishte komode pësën shqyrime? Ishte komode, po ne kishim, ishte komode, pastaj në prezencë të aktorëve të tillë si Tinga, si Antoneta, Bebi, apo Thimi Filipi, ti nuk kishe, domethënë ti nuk kishe as mundësi të gjykoje se si janë marrëdhëniet e këto. Absolutisht. Ti ishe aty mbrapa, pas theme, ti ishe aty mbrapa dhe i shifshe kështu si perëndis, siç i shihja unë atë. Përveç këtij filmi, kam idenë që keni luajtur tek Fejesa e Blertës, njëri nga kam luajtur te Fejesa e Blertës, është një gjë. Kam luajtur një gjë të vogël aty sepse në atë kohë unë isha asistent. E vërteta është që unë do isha asistent në atë film sepse kisha ardhur në teatrin. Se në bisedën paraprake që bëm, ju po më thonit që jeni shkolla e Dimitër Anagnosit, po kam idenë që keni edhe një rol episodik në filmat e Anagnostit. Jo, unë nuk kam pasur fatin unë nuk e kam pasur fatin të punoja me Anagnostin. Unë Anagnosin e kisha pedagog. Ne, do më thonë, mbasi punuam disa vite në kinostudio, disa nga asistentët, ne ishim 20 e sa zgjidheshim, bëni një pas universitar, të cilën e drejtonte Anagnosti, regji e Mirfield filmi. Fejesa e Blertës është një rol aty, rol i mirit. Fejesa e Blertës është një... Telefoni i mëngjesi jeni... Jo, unë kam qenë asistent. Kristaq Mitro dhe Ibrahim Muça janë regjizorë. Do më thonë, nga më të mirët që mbaj unë. Do më thonë, ata janë në i farë mënyrë mentorët e mi. Keni pasur gjatë kësaj periudhe tani oferta tjera për të interpretuar? E keni parë ndonjëherë veten në filmat tuaj, pse jo të keni një rol? Në filmat e mi, jo. Në filmat e mi, jo. Kam dashur të bëjë një gjë kështu. E vërteta është që her pas here më thonë njerëz, edhe madje ishin ca kolegë kur isha në jurinë e një festivali tjetër këtu në Tiranë, ishin ca kolegë italianë, një femër dhe një çift, dhe vajza më thosh, duhet patjetër të luash një komisar. Shiko, të lutem, duhet patjetër të luash një komisar. Her pas here më shkon mend. Po unë nuk besoj se kam qenë aktori mirë ose aktor shumë mirë. Regjizorët e filmet shqiptar dëgjon edhe ju piketon.
Unë jam 700 vjeç tash, unë jam tash nuk kam ndaj qartë. Prezenca për një rol. Mundet, sot luan se cili, po duash luash. Jo, nuk kam kështu ngasje. Unë dua të bëj filma, ndërkohë nuk kam ngasje. Ka ndonjë skenar tjetër tani që ka rënë, le të themi, Çaku i vdekja le të pres? Çaku s'ka rënë akoma, po ka një gjë, kam një material, se Çaku është kur fillon xhirosh, nuk e di se si do shkojnë atë. Po ka një material për cilën unë kam disa vite. Ka dritat e xhirimit edhe është një hap tjetër. Po, padyshim, filmi ka kohë që i kam mbyllur. Është një skenar, themi diçka, tregojmë diçka, larg e larg. Është larg e larg. Ekskluzivisht. Është një gjë, domethënë që është një gjë, duhet të xhiroj diçka për 97-ën. Vitin e çmendur 1997. Vitin e çmendurisë mbarkombëtare. Unë besoj që ne nuk e kemi përpunuar historinë tonë në asnjë nga, as të hershme, as tanishme, po besoj që ka disa këndvështrime. Është skenari juaj, është prapë austriaku? Jo, ky është një skenari imi, ose i ideuar nga unë, i shkruar nga unë, Mirela dhe Enkeldemi, një nga shkrimtarët më të mirë që kemi ne sot. Ai ka shkruar, nuk kam strukturuar skeletin, ai ka shkruar lëndën dhe ne të dy pastaj e kemi punuar dhe e kemi kthyer në skenar. Thonë që uroj fat. Faleminderit shumë. Dhe shpresoj që është në një moment xhirimi dhe në Pogradec. Unë me thënë drejtën shpresoj ta xhiroj të gjithin në Pogradec. Ai zhvillohet në qytet tjetër, po unë besoj që do tentoj ta bëjmë në Pogradec, sepse domethënë thash, Pogradeci është një nga qytetet më komode për të punuar, edhe për të bërë filme, edhe për të bërë gjëra tjera, dhe pastaj janë të liçeni, dritë shumë më mirë etj. Po kryesisht atmosfera. Di dhe një fakt tjetër që filmi Vdekja le të pres ka marrë edhe vëmendjen e Zot Xhakolli. Ka qenë me ju në shëzgjerim, ndoshta edhe në takime. Ka qenë aq prezant sa, domethënë, ne kishim nga herë vrasje ndërgjegje. Edhe të morëm gjithë të kohë. Dhe ai me shumë gjendinese është, jo, unë do kisha ndër gjithë kohën me ta, po unë s'dua t'ju bezdis. Domethënë, vëmendja e tij dhe prezenca e atij që ne i themi line producer, që është Johan Stereo, një mik në atë kohë ishte nënkryetar, një mik shumë i mirë imi, i cili ka qenë determinant në realizimin e produksionit. Johani ka qenë lokal producer ose line producer, siç e themi. Ju keni edhe një festival, Dea Film Festival. Dea Film Festival. Mbetemi pak këtu? Me kënaqësi. Ajo është dobësi e mia. Është një festival që bëhet në Sarandë, bëhet me Sarandës dhe kryeqytetit? Ka filluar në Sarandë. Festivali ka filluar në Sarandë. Është fat këtë në qytetet vogla festivale filme? Është fat, po qytetet duhet ta marrin, ta bëjnë të tyre dhe ta çojnë më tej. Për fat të keq Saranda nuk e bëri këtë, për shumë arsye, edhe ne u detyruam ta kthenim në Tiranë. Festivali ndërkohë ishte bërë i madh, ishte bërë shumë i njohur. Dhe nuk mund ta linim të distën në farë mënyrë aty. E bëm disa vite në Tiranë, por dashuria e vjetër, një lloj nostalgjie, një lloj detyrimi moral na detyroi të kthehemi. Dhe prej 3 vjetësh ne bëjmë dhe në Tiranë, pra kompeticionin kryesor ne e bëjmë në Tiranë, ndërsa Dea Focus dhe Dea Forum 2 seksione i bëjmë në Sarandë. Pra ne e kemi ndarë. Filmi fokusohet në prurjet e vitit që mbahet 2 viteve të fundit. 2 viteve të fundit është. Dhe janë filma botëror. Janë filma nga gjithë bota. Ne kemi një prurje goxha të kënaqshme. Juria besoj është ndërkombëtare. Juria është ndërkombëtare, taksative, 3 të huaj, drejtor festivalesh ose kineast me karrierë të spikatur, jo secili që mund të jetë, po e theksoj janë kryesisht 3 drejtor festivalesh. Dhe pastaj është një kineast i njohur nga Shqipëria dhe një nga Kosova. Do të thonë një nga Tirana, një nga Prishtina. Më vjen mirë. Përpara se të mbyllim këtë pjesë, do doja që të bëj lidhjen me pjesën e fundit. Mirela Aktrova, bashortja juaj, është producente ekzekutive në këtë film. Sa komode është të punosh me gjysmën e familjes? Po, me gjysmën e familjes nuk e di, po me Mirelën është shumë komode. Vetëm se duhet kujdesesh ndonjëherë se mos shpëton ai fjalë më shumë, domethënë se asaj nuk e kështu. Mirela është strikte,
kosa profesorit, si që them unë, shumë komode, është titan në punë, lidha të flokët e dhe përveç kësaj, njeh lëndë shumë mirë, në gjitha gjërat i bëjmë bashkë, në qoftë se ke thënë një laf diku që duhet bërë dhe kjo, e ke thënë në përdhëm, kur kujtohesh, është bërë ajo. S'ka më mirë, ta kesh këtë leksi ekspresi. E vërteta është kështu, e vërteta është. Me shumë qejf do thosha që i bëj unë gjitha gjërat. Edhe pyetja e fundit para se të përfundojmë pjesën e dytë. Po Gradecin e ke zbuluar nga gruaja juaj më herët se të binit në dashuri? Ja, nuk është. Keni ardhur edhe më herët? Vetë se kuptoj se si. Ka mundësi që në mënyrë sepse e themi edhe për shikuesit, Mirela Oktrova është vajza e të madhit e Sat Oktrova. Pedagogu tim. Në mënyrë të pavetdijshme ka shumë mundësi të ketë qenë kështu. Por e vërteta është që, domethënë, kompania që bën filmat, të dy këta quhet Nositi. Filmi im i parë është filmi për Lazgush Poradeci. Edhe këtë fakt. Kështu që prandaj edhe kompania quhet Nositi, është një film dokumentar bërë për Lazgushin me aktorë kështu. Dhe Poradeci ka qenë nga gjërat nga qytetet me shumë shije për mua. Pra ju shkruaj bukur i qerë. Kontaktin e parë keni pasur me Pogradecin kur? Te Lazgushi. Nga Lazgushi, po. Nga Lazgushi e kam pasur. Përndryshe nuk kisha në gjë, unë plazhet i bëja në Durrës ose në Shëngjin, nuk ishte çështje plazhe. Ishte thjesht Lazgushi. Dhe pastaj kur vjen njeriu në Pogradec, nuk di se si mund të mos dashurohesh me Pogradecin. Dhe mbetet. Për fat pastaj dieta dhe pashortën këtu edhe isha. Se mund të asim edhe nga Lushnja Pogradecit. Përballë Pogradecit. Mirë, unë nuk më ngelet gjë tjetër mondi të falenderoj, të uroj shumë sukses nesër në premier. Në pjesën e tretë, zonja dhe zotërinj, do të kemi mundësinë të kemi pikërisht në karrigen ku je ulur ti, bashortën tuaj, producenten ekzekutive të këtij filmi, Mirela Oktrovën. Pra, unë të uroj shumë suksese nesër në premier dhe jetë gjatësi filmit në festivale. Faleminderit shumë. Do doja të ftoja edhe njëherë me prezencën tuaj shikuesit, nuk do të zgjenjen. Unë jam i bindur të vinë ta ndjekin filmin, premierën. Besoj që po. Mirë, ne do kalojmë publicitet dhe më pas do të jemi me zonjën Mirela Oktrova. Faleminderit. Shkencëtarët e njohur, Zoti Petersen dhe Delaroche, kanë zbuluar se çka i bashkon shqiptarët. Është vetëm Vatani që i bën bashk të gjithë. Vatani i bën bashk edhe Edin me Albinin. Bashkon dhe Vjosën me Ibrën, Tiranën dhe Prishtinën. Bashkon edhe Mitrovicën, Armandon me Agimin, Kuqizint me Dardanët. Bira Vatan na bashkon. A e dini se nëse ruani, një treta e saj që hiqni është lëkurë. Dove Advance Care ndihmon të rekuperohesh. Pra, nëse ruani, përdorni Dove. Dove Advance Care Anti-Djers ndihmon lëkurën tuaj të rekuperohet pas çdo ruajtje. Nga të gjitha pamjet e mia, ndihem më e bukur me stilet natyrale. Tafti i ri Aloe Boost me aloe vera. Për stile natyrale dhe me pamje të shëndetshme. Schwarzkopf Taft Aloe Boost për çdo njërin nga ju. Si ti mbaj flokët e mi të fortë dhe të rriten më të gjatë? Shauma e Stronger for Longer Hair me hibiskus dhe rozmarin. Rutina jote për kujdesin e plotë të flokëve për më pak këputje dhe për flokë të gjatë me pamje të shëndetshme. E re, Shauma Stronger for Longer Hair.
më i madh I lodrave për fëmijë në botë vjen edhe në Kosovë, te Prishtina Mall. Në qendër të Tiranës, Emerald Mall and Residence sjell për ju brendet më cilësore në një destinacion të vetëm. Hamleys, dyqani më I vjetër I lodrave në botë, Spar, Komodita Home, GoTech, Rossmann & Lala, Gamma Home Decor, Cowboy Candy Store, Euro 1.3, Shio Krem, Emerald, where shopping is fun. Adresa: Rruga 5 Maj, Tiranë. Jemi rikthyer në pjesën e tretë, zonë dhe zotrinj, ju kujtoj që jeni duke ndjekur Infoftes këtu në televizionin Sot 7. Në këtë karrige ku pak më parë ishte bashorti juaj, sot tani në këtë moment kam Mirela Uktrovën, producenten ekzekutive të Vdekja le të pres. Faleminderit Mirel që ju kam në studio. Faleminderit për ftesë. Edhe për ju ka qenë një dëshirë e hershme që t'ju kisha në çift më herët, por ja u bë realitet prezenca juaj. Kush ka qenë roli I producentes ekzekutive tek xhirimi I këtij filmi? Po, roli producentit ekzekutiv është që të njohim pak edhe shikuesit me termin. Natyrisht. Roli producentit ekzekutiv është më njanoj të gjitha llojet e pengesave dhe problemeve në mënyrë që procesi në set të shkojë ashtu sipas parashikimeve. Pra, sipas ides regjisorit dhe gjitha planifikimeve paraprake. Natyrisht në një set, ku siç e morët informacionin në pjesën e parë të këtij emisioni. Ishte shumë komode. Jo, në një set që të një produksioni, I cili është I vetë financuar e para. E dyta që ka aktor pavarësisht se janë gjigantë të skenës dhe të ekranit, në një moshë të caktuar. Sigurisht që ka disa vështirësi që duhen menaxhuar në sfond në mënyrë që gjithçka të shkojë sipas parashikimit. Ky ishte roli. E kuptoj. Kjo lehtësirë e përmendi edhe Mondi ishte shans fat. I rash shkurt, jo. Në fakt roli producentit ekzekutiv është planifikim, zbatim sipas planifikimit. Deri në përfundim të filmit. Absolutisht. Kjo. Pra është rol krejtësisht mbështetës. Prandaj është ekzekutiv. Pra ndihmon dhe mbështet gjatë gjithë kohës që të ekzekutohet gjithçka që është planifikuar më parë. Mirela, juve në këtë film keni bërë edhe tekstin e këngës leitmotivit të filmit. Mbetemi pak këtu? Po. Si lindi ideja që ta shkruanit ju këtë poezi? Kishit shkruar poezi më herët? Unë kam shkruar poezi, kam vite që shkruaj poezi, kam 40 vjet që shkruaj poezi. Keni botuar diçka? Nuk botoj. Pse? Nuk botoj. Zdoni t'jep një informacion për tjerët, se kështu I bie që... Jo, nuk botoj, sepse poezia ime, jo, nuk më tremb asgjë, po nuk e kam për publikun. Poezia ime është poezi filozofike, janë lirika filozofike. Kur të prekte sy dhe duar lexuesish? Ka bërë një emision duke ja kushtuar pikërisht kësaj çështje Enkel Demi një herë, dhe unë I kam lexuar aty, por unë nuk botoj sepse e kam poezinë si përpunim për veten time të mbresave, jo të egos, po të mbresave dhe të problematikave të caktuara, kryesisht sociale, apo të perceptimit të jetës, vdekjes e tjera. Shpresojmë që ndonjëherë t'ju mbushet mendja edhe... Ndoshta. Po, dua të them që poezia është diçka që unë e kam qef dhe e lëvroj, pra nuk ishte hera e parë që shkruaja. Mbetemi te filmi. Si lindi ideja që të bënit poezinë e këngës filmit? Ne ishim në kërkim. Të një teksti? Ne ishim në kërkim të një teksti, të një poezie, sepse dije që filmi do kishte një këngë si leitmotiv. Të qenit e angazhuar si producente ekzekutive më bëri të jem shumë afër realitetit të moshës së tretë. Mosha e tretë është një sfidë nga të gjitha pikpamjet. Po mosha e tretë në punë është një sfidë shumë herë më e madhe. Dhe të shihje se si përballeshin me njëra tjetrën dy anë, dy botë, bota e pasionit me botën e mundësive, ishte diçka që edhe sot kur e kujtoj më rënqeth. Dhe ne ishim në planifikim me sipër si produksion, kush do ta marr, si do ta marr, kujt do ja japim, kush mund ta qelloj, kush e ka informacionin e plot për të bërë atë që kërkon filmi.
Patët kontakte sprova? Dhe unë një natë, jo. Dhe unë një natë ula, isha ngarkuar me gjithë të mbresat e ditës. Nuk I thash vetes asgjë. Isha ngarkuar me gjithë të mbresat e ditës dhe e hodha. Të nesërme nua lexova aktorëve. U emocionuan, u përlotën. Dhe ka që ishte? Dhe pa, edit sigurisht të parit, po pastaj dhe aktorëve. Kisha dëshirë ta testoja aty, u përlotën, qëndroj. Po, qëndroj. Kush e ka kompozuar këngën, tekstin tuaj? Këngën e ka kompozuar një kompozitor që ka dhe një band shumë të njohur. Tani jetë duhet më ndihmoj. Kel Druga. Aha, Kel Druga, po. Kel Druga, I cili që është një artist I kompletuar, me një qasje shumë specifike, sa I takon estetikës, po. Dhe mbi tekstin kompozoja ai pastaj muzikën që gjithashtu e ka qelluar. Ai është kompozitori I filmit. Ai është kompozitori I filmit dhe që ta mbyll, pavarësisht se unë e kam shkruar vetë, në momentin që fillon vargu I parë, dora nuk na bindet, këmba na lëshon, unë përlotem në sallë. Unë përlotem në sallë sepse edhe muzika është shumë e qelluar. Kush e këndon? Zbulojmë sa gjëra. Po, sigurisht. Para premierës. Sigurisht. Për publikun e këndojnë aktorët. Personazhet, po. Zëri I Tinka Kurtit, si në filmin e parë dhe në këtë film, është Marcela Çibukaj. Dhe të gjithë të tjerët pastaj kanë kënduar. Aktorët e tjerë këndojnë. Okej, zbuluam dhe këtë pjesë. Filmi, besoj, është përgjegjësia juaja për të çuar në festivale? Festivale qoftë këtu, qoftë jashtë? Filmi, do me thënë, roli im është roli producentes ekzekutive. Edi është dhe regjisor dhe producent I filmit. Vendimarrja për ta çuar ose jo filmin në për festivale I takon sigurisht regjisorit. Dhe qasja në filmin e parë, në këtë film në të dytin do ta shohim, ka qenë e tillë që ky është film për publikun dhe jo për festivalet. Ka një traditë për të diskutuar në sa u takon prodhimeve kinematografike në Shqipëri, që pavarësisht se financohen nga taksa paguesit, përfundojnë vetëm në festivale. E them përfundojnë, sepse filmi në fakt I takon publikut. Sallës kinemas. I takon sallës kinemas. Ndërkohë që një pjesa dërmuese e produkteve kinematografike në xhiro nuk janë në fakt në xhiro, po bëjnë vetëm xhiro në festivaleve dhe publiku nuk I sheh. Pra bëhet një premier me një publik të kufizuar dhe pastaj lëvizin nëpër festivale. Edi nuk kishte këtë qasje, kishte qasjen që filmi duhet t'i shkojë publikut. Pra publiku duhet ta shohë film. Është konceptuar kështu si film dhe për këtë arsye nuk ka estetik të super sofistikuar. Pra është një film që kuptohet nga gjithë. Dhe kështu është dhe filmi I dytë. Publiku do ketë mundësinë ta verifikojë vetë se sa I flet filmi. Dhe filmi I flet me temë, filmi I flet me figura, me loj aktorësh dhe natyrisht filmi I flet dhe me estetik. Në kuptimin është I kuptueshëm. Keni ndonjë moment që do të sillni dhe ju si kujtim nga xhirimet e filmit? Momentet e mia janë momentet e prapa kamerës. Dhe momentet e prapa kameras janë momentet kur secili nuk do doja ta ndaja, kur secili prej aktorëve të moshuar, që ne I shohim aty në një formë brillante në ekran, duhet të mposhte veten dhe pamundësinë për të realizuar rolin apo detyrën e ditës. Se ishin problemet me kujtesën, se ishin problemet me shëndetin, se ishin problemet me lodhjen, se ishin problemet nga më të ndryshme, të cilat sfidoheshin pak nga pak ose të gjitha për një herë, dhe të gjitha për një herë nuk ishin pak, për të dhënë atë që regjizori kërkonte. Po ajo që unë dua të veçoj
kimia e jashtëzakonshme që e përmendi dhe Edi, kimia e jashtëzakonshme e grupit, e cila në filmin e parë ka qenë pothuajse perfekte. Gjatë xhirimeve për filmin e dytë edhe mosha u bë më e thyer dhe kishte nevojë për më shumë investim nga të gjithë që të arrijej rezultati, por ka një gjë që Edi është regjisor i punës me aktorin. Dhe ishte shumë e bukur nga këndvështrimi im, sepse unë isha pa letret, pavarësisht se pjesë e filmit, të vëzhgoje se si komunikimi midis regjisorit dhe aktorit, pavarësisht gjendjes së njërës palë apo mundësive të njërës palë, shkonte aty ku duhej. Në më thënë një sinergji e jashtëzakonshme, harmoni e jashtëzakonshme. Dhe ka shumë dashuri ai film. Nuk e vën dyshim. Si pari, si dyti, ka shumë dashuri nga gjithë. Do t'i lutesha regjis të më nxjerrë dy foto në ekran në këtë moment. Është fjala për babain tuaj, Edi ju etiketoi si vajza e profesorit, unë po e them publikisht, jeni pikërisht bia e regjisorit, profesorit Universitetit të Arteve, zotit Esat Oktrova, një pogradecarit famshëm, jo do ta quaj, po që e meriton. Jam fotot duke shfaqur në ekran, e kam parë shpesh në 98-ën në Pogradec, kam dashur të bëj një intervistë, megjithëse ju po më thoni që ka qenë i pamundur. Memoria s'më gënjen në fakt, por kam dashur të realizoj një intervistë. U përlotë tani, po është një emër i madh për Pogradecin. Dashurim për artin, për filmin e keni marrë nga babi? Unë jam rritë fillimisht me dashurim për teatrin. Me më thënë, kështu ka qenë organizuar ajo treshja jonë në familje, që unë që në mosh fare të njohëm dëgjoja platformat regjizoriale. Sepse i mati e shkruan të platformën dhe na e lexonte në të dyjave, mamas dhe mua. Dhe teatri ishte për mua magji, kinemaja gjithashtu është magji, arti është magji. Kjo është dhe arsyeja, unë kam dashur të bëhem aktore, po i matë nuk e donte këtë, sepse mendonte që ky lloj profesioni, sidomos këtu, është një sfidë shumë e madhe për njeriu në përgjithësi, për gruan aq më shumë. Dhe natyrisht, por kjo nuk më bindi mua, ajo që më bindi ishte një frazë shumë e shkurtër, ose jo e shkurtër, po e qelluar, që nëse do të hysh kësaj rruge, duhet të jesh njëshi, duhet bëhesh njëshi, sepse nëse nuk do kesh mundësi apo aftësi të bëhesh njëshi, atëherë do paragjykohesh prej mbiemrit. Edhe unë e dija këtë si histori, sepse gjatë gjithë jetës e kisha këtë, pavarësisht se unë se në shtëpi më kërkohej që t'i bëja të gjitha gjërat vetë, dhe sa më mirë, së jashtëmi gjithmonë thuaj që e ka ndihmuar babai, ja ka bërë babai studion se ta. E dija këtë. Dhe prandaj kjo më stepi dhe unë e lash. E lash për ta studiuar si aktrim, por e rimora për ta studiuar si teori edhe histori, arti, dhe unë karrierën time e kam filluar në Universitetin e Arteve, 5 vitet e para. Keni pasur një rol? Jo, e kam filluar si pedagoge në Universitetin e Arteve. E kam një rol në fakt, po e kam një rol në një film të Edit. Që është? Është një rol episodik. Për këtë film bëtë? Nuk e ka parë publiku, është Uthkryqi. Ka qenë një seri e xhiruar për një serial, pra ishte një seri pilot, po që për shkak të mosvijimit të financimeve nuk u kurorëzua dot sipas idesë fillestare, po Edi e ka në sirtare dhe do ta nxjerrin ndonjëherë, sepse janë shumë nga aktorët që janë ndërkohë në treg janë fare të rinj aty. Bëhet fjalë për vitin 2004. Mirela, keni bërë edhe gazetaren, keni bërë edhe drejtoren e televizionit publik, radio-televizionit shtetëror. Po. Ku jeni ndjerë më mirë, apo tek të gjitha
Fal praktikitetit që keni unë kam bërë edhe gazetare në radio, kam bërë dhe reportere në luftës, kam bërë dhe drejtore në televizionit, kam bërë dhe moderatore në televizion, kam bërë dhe pedagoge. Për mua televizioni është dashuri. Nëse do më pyesnin ku do të punosh, do thoja, dhe ishin të gjitha alternativat të hapura, do thoja edhe sot në televizion. Të menaxhosh televizionin është një gjë shumë e bukur, nëse mund, nëse ke hapësirën ta bësh siç mundesh dhe siç di, po kjo është diçka që këtu nuk ndodh. Unë jam kthyer nga Gjermania për këtë çështje, për të kontribuar në këtë drejtim, por çështja e kontributit në një shoqëri ka dy anë. Është kontributori, po është edhe shoqëria që duhet ta presë të kontribut, dhe besoj që ato 10 vjet ishin të vlefshme, kam investuar shumë, por çështja është që ti mund të investosh për ta çuar një produkt diku, çështja është që duhet investuar akoma më shumë për të ruajtur, për të garantuar qëndrueshmërinë. Dhe në një vend si ky i yni, ku historia fillon gjithmonë me pasardhësin, nuk ka zhvillime të qëndrueshme. Kështu që për fat të keq, këtu jemi, por unë besoj që thash, për mua televizioni është dashuri, për mua çdo lloj pune që bëj është dashuri në fakt. Është pak rëndësi ka nëse bëj producent ekzekutive në një film, nëse jap mësim në auditor, nëse jam në një studio televizive, nëse shkruaj një artikull apo një libër, unë i përkushtohem plotësisht. Do thoja 300%. Kështu që për mua gjithçka është dashuri, po nga dashuritë e mia, mbas fëmijës dhe Edit, vjen televizion. Okej. Për të kthyer tek filmi, uroj që të ketë sukses edhe në premierën e nesërme. Pse duhet ta shoh publiku pogradecar? Atëherë, e ftojmë bashkë. Atëherë, pleqëria është ardhmja jonë. Filmi të bën të vëmendshëm, si i pari, ashtu dhe i dyti, të bën të vëmendshëm. Që spektatorë shumë në sallë. Të bën të vëmendshëm. Premiera e parë. Filmi të bën të vëmendshëm për moshën e tretë në një mënyrë krejtësisht të veçantë. Ne si shoqëri e shohim si një kategori vulnerabël. Çështja është që kjo nuk është, sa herë flitet për moshën e tretë, është fjala për një kategori. Jo, në fakt është fjala për gjithë ne. E kemi shumë afër vetë. Dhe filmi synon të tërheqë vëmendjen e të gjithëve për të treguar që mosha e tretë nuk është thjesht stacioni i fundit i trenit ku ti pret ikësh nga kjo botë. Jo. Jep mesazhin që jeta duhet jetuar deri në fund dhe që secili e ka mundësinë ta jetojë jetën deri në fund, nëse do ta bëj këtë. Pra, nuk është e rëndësishme dhe ky është një mesazh që jep filmi, ky është një mesazh që ne të gjithëve në set na e dhanë edhe aktorët e moshuar. Nëse ke dëshirë, nëse ke pasion, nëse ke vullnet dhe aftësia, aty është gjithsesi. Atëherë ti mund të jetosh deri në fund, mund të punosh deri në fund, mund të kontribosh deri në fund. Këtu vjen ajo pjesa që thash për veten time. Ata sigurisht që janë, ata kanë dijen, ata mund të kenë dhe pasionin, po u duhet hapur dera. U duhet të dhënë mundësia që kjo dije, ky formim, ky pasion të bëhet pjesë e pjesës tjetër që mendon se i ka të mjaftueshme ato që ka. Pra është gjynaf që gjithë ky investim i një personi që është 60, 70, 80, ndoshta edhe 90 vjeç, të iki vetëm e vetëm sepse arriti këtë moshë, të shuhet. Duhet bërë pjesë e të gjithëve, dhe që të bëhet pjesë e të gjithëve, duhet jetë e pranishme si energji, edhe si kontribut, sigurisht, në komunitet, sidomos në sinergji dhe bashkëpunim me të rinjt. Ky është mesazhi. Më vjen mirë atëherë, unë uroj që njerëzit mos mungojnë nesër në premier. Garanci ka qenë seria e parë, garanci është regjizori që përsëritet dhe vjen suksesshëm. Doja të bëja një ndalesë këtu se pas një regjizori suksesshëm fshihet një grua e suksesshme, pas një burri suksesshëm.
Patjetër. Se marrim këtë fakt. Kështu që është ne në garanci familjare. Ne në këtë rast, e tha Edi, po e them dhe unë, ne punojmë gjithmonë bashkë. Projektet e mia kanë dhe Edin, mbrapa ose bashkë me mua, projektet e Edit kanë mua, herë mbrapa, herë në krah. Kështu që ne jemi aty, nuk jemi njëri mbrapa tjetri para, në të gjitha punët që bëjmë bashkë, sigurisht me specifikat përkatëse të secilit prej nesh. Po doja shtoja edhe diçka. Ka dhe një arsye tjetër publiku pogradecar për ta parë filmin. Që është? Pogradeci është personazh i filmit, nuk është thjesht kulisa. Është personazh. Është personazh me drithijet e tij, është personazh me njerëzit e tij, sepse ka persona, ka persona nga Pogradeci, ka qytetarët Pogradecit që janë bërë pjesë e filmit, si figurant, si role episodike, tjera. Është i pranishëm sigurisht me mjediset e tij, po me tërat energji që ju ka dhënë të gjithëve dhe me këtë sinergji që u krijua midis qytetit dhe produksionit, mund thuhet me plot gojën që Pogradeci është personazh i filmit. Dhe sigurisht të gjithë duhet vinë ta shohin, ta ndjejnë këtë. Mirë, mua nuk më ngelet gjë tjetër, t'i ftoj edhe njërë shikuesit, nesër në orën 19 në kineman e Qendrës Kulturore, është premiera e Vdekja le të pres. Vdekja le të pres, edhe një mesazh tjetër doja t'jepja. Jo thjesht dhe vetëm për të parë filmin tonë. Shkonin kinema, sa herë është mundësia. Kinemaja është magji, jo vetëm teatri, që e thash pak më parë. Kinemaja është magji, kinemaja na jep mundësinë të njohim shoqëri të tjera, të njohim njerëz që nuk i kemi njohur, të gjejmë veten tek gjithçka që kinemaja tregon, na jep emocion, na bën më të mirë. Pse jo? Dhe me këtë mesazh ne kemi ardhur në fund të Infoftes për sonte. Zoja Mirela Oktrova, unë të falenderoj shumë që të pata në këtë pjesë të tretë. Do t'ju kem sërish, besoj si çift suksesshëm në premiera tjera me suksese tjera në Artin e 7. Faleminderit juve dhe ju sukses në këtë punë që keni shumë vite që e kryeni. Faleminderit. Të nderuar shikues, kemi qenë me Infoftes edhe për sonte, ju lë takimin e radhës pikërisht javës tjetër, ndërkohë që ju kujtoj që ky emision ritransmetohet nesër në orën 16. Natën e mirë.